Shikues të alert, mirë mbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Jemi në kohë pandemish dhe virusesh dhe do flasim sot për këtë çështje, po jo për COVID-19, por për atë që quhet gripi i shpendve, apo H5N8. Në fakt, ne kemi trajtuar edhe më parë këtë çështje, pra në raport me shpendet, me këtë virus, por sot ndoshta kemi një alert të ri. Pak ditë më parë, në Rusi janë shfaqur rastet e para në botë që ky shtam, ky grip shpendesh prek njerëzit. Dhe një institut pra në agjencia e shëndetit, më falni, në Rusi ka deklaruar se në jug të këtij vendi janë prekur 7 persona, ishte në disa media, në media tjera, një person pra rastet e para në botë të transmitimit të këti virusi nga shpendet tek njeriu. Dhe ne pikrisht për këtë do të flasim sot, për rrezikun e mundshëm të përhapjes edhe të mutacioneve të ndryshme apo të transformimit të virusit, të rrezikut të njerëzve nga ky virus. Dhe ndoshta siç edhe Ana Popova ishte drejtoresha e Institutit në fjalë të shëndetit pra në Rusi, ngrinte alarmin për një krijimin për tentativat e krijimit të një vaksine me qëllim që nëse ka problematika, ka mutacione që mund të shfaqet, pra mund të transmetohet ky virus edhe nga njeriu tek njeriu, sepse aktua deri në këto momente ky virus nuk transmetohet pra tek humanët, atëherë duhet jemi gati për një vaksin tjetër, pra post-Covid, për një vaksin për gripin e shpendve. Ky grip nuk është i panjohur, sigurisht edhe për ne, përveç se nuk ka hyrë në Shqipëri, paktën zyrtarisht ka qenë në vendet fqinje edhe në vitet 2017-2018, si në Malzi, në liqenin e Shkodrës, pjesa e Malit Zi, apo në Prespën, pjesa e Maqedonisë, apo vendet tjera për rreth. Ne do diskutojmë sot për këtë çështje, por ndjekim një material e kthehemi pas pak në studio. Rusia njoftoi të shtunën se kishte zbuluar rastin e parë në botë të transmetimit të gripit të shpendëve H5N8 tek njerëzit. Moska deklaroi se 7 persona të infektuar në një fabrikë shpendësh janë në gjendje të mirë, ndërsa për rastin ka informuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Që nga pranvera e kaluar, shumë raste të gripit të shpendëve të tipit H5 janë identifikuar në Rusi dhe në Kazakistan. Virusi i gripit të shpendëve aktualisht po qarkullon në disa vende europiane, përfshirë Francën, ku miliona shpendë janë therrur për të ndaluar përhapjen e infeksionit, që nga nëntori ka patur rreth 461 shpërtime të gripit të shpendëve. Laboratori shtetëror rus Vektor vlerësoi se është e nevojshme që të zhvillohet një sistem testimi, i cili do të bëjë të mundur zbulimin e shpejtë të rasteve të kësaj sëmundjeje dhe fillimin e punës për një vaksinë. Qeveria franceze siguroi se virusi i gripit të shpendëve H5N8, i pranishëm te pulat në Francë, nuk paraqiste asnjë rrezik transmetimi tek njerëzit, por krahasimet janë duke u zhvilluar me virusin që ka infektuar njerëz në Rusi. Por çfarë është virusi H5N8? Është një infeksion i sjell nga zoj shtektar që mund të kontaminojnë të gjithë llojet e shpendëve, mund të prek specjet e shpendëve të egër dhe ata shtëpiak. Virusi H5N8 mund të bëhet shumë gjitës dhe të çojë në vdekshmëri jashtëzakonisht të lartë në fermat e pulave. Ai shfaq virulencë të konsiderueshme dhe sipas ekspertëve francez, nuk mund të përhapet përmes ushqimit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, transmetimi i gripit të shpendëve tek njerëzit është një dukuri shumë e rrallë dhe kërkon kontakt të drejtpërdrejt ose të ngushtë me zojsh të infektuar ose mjedisin e tyre. OBSH deklaroi se qarkullimi i varianteve të caktuara të gripit të shpendëve në shpend në të gjithë botën është shqetësim për shëndetin publik, sepse ata janë në gjendje që të shkaktojnë sëmundje serioze tek njerëzit, të cilët kanë pak ose as pak imunitet ndaj virusit. Jemi kthyer sërish në program dhe për diskutuar për këtë çështje un kam të ftuar sot dy ekspertë që e njohin mirë fushën. Është në studio është zoti Kujtim Mersini, epidemiolog veterinar. Përshëndetje zoti Mersini. Përshëndetje, më bërma, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju për kohën. Ndërsa në Skype është profesor Kristaq Bërgjoli, është ekspert i veterinarisë, ish profesor në Universitetin Bujqësor të Tiranës dhe ish drejtor i IKV ose sot ISUV. Përshëndetje profesor. Përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit edhe ju për kohën dhe gjithë angazhimin. Profesor, ta nis me ju për këtë lajm, ndërkohë edhe zoti Mersini, mikrofoni janë të hapur gjithkohën dhe mund të ndërhyj.
Pra, ju e keni në dorë, ju e drejtoni emisionin si doni. Jo, po e nis me ju edhe për shkak të largësisë, sepse gjithmonë njerëzit në Skype duket sikur nuk kanë të njëjtën mundësi me ata që janë në studio. Pra, ju besoj e keni ndjekur pa tjetër këtë situatë, sepse janë, jo vetëm Rusia, po është një pjesë e madhe e Evropës dhe qindra lokacione, në fakt, me fermat apo zonat prekura nga ky virus. Po e nisi me rrezikun e transmitimit tek njerëzit së pari. Në fakt, virusi H5N8 ka kohë që ka dalë në Evropë. Ka qenë nga viti 2016 dhe ka prekur shumë shpendë, sidomos këto që rriten për komplekse, e tjera është, gjithashtu është vënë edhe në shpendë të egra, kështu që në Evropë ka kohë që qarkullon ky lloj virusi, por me gjitha të deri më tani në Evropë nuk është parë, ose nuk janë vërejtur raste në njerës. Raste parë në njerës është aji që raportojnë shpëtetit sovjetik informacionin nga ata të cilë tonë se ka preku 7 veta. Po që është ky virus H5N8? Natyrisht ky virus bën pjesë në atë që quhet influenca A, viruset që janë virusët me të gripit, të cilët prekin edhe njerëzit. Janë virus zoonotik. Dhe këta virus zoonotik janë shumë të paqëndrueshëm nga pikpamja e ndryshimeve gjenetike që ato pësojnë. Virusi H5N8 nuk është gjë tjetër veç se është një rikrijim midis dy lloj viruseve të njëjtës familje apo të njëjtës gjini, që të cilët kanë ndryshuar disa pjesë të tyre dhe janë bashkuar duke krijuar këtë virus të ri quhet H5N8. Është marrë H5 nga një anë dhe N8 nga ana tjetër. Hemaglutinina dhe neuroamidaza, të cilët janë elementët kyç me anë të cilëve virusi fiksohet në qelizat përkatëse, qoftë kashe, qoftë edhe të njetëve. Ky virus natyrisht nuk është një virus aq i dobët sa të mos vlerësohet. Është një virus potencialisht me nivel të lartë infeksioni. Indeksi infeksionit të këtij virusi është 1.2 që i bie afërsisht 75% të kashve, të prekura, të shpendve, të prekura që mund të vdesin. Kjo është domethënë një nivel jashtëzakonisht i lartë. Pak më i ulët se H5N1-shi, por gjithsesi pra është mjaft i lartë. Këta lloj virusit krahas faktit që po u futën në një kompleks ka ktojnë vdekje masive të shpendëve, ka dy cilësi të veçanta. E para, janë disa shpendë të cilët ai jeton tek to, shumë zohet dhe nuk shkaktojnë vdekjen e tyre, siç janë rrosa dhe patat e egra, apo si që janë rosat, patat dhe gjelat e detit që mbajnë në përshpira. Kjo e komplikon problemin, sepse virusi mund të qëndroj në to, pashkaktuar asnjë shenjë klinike, asnjë vdekje, dhe aty shumë zohet dhe potencialisht kryon rrezikun për të preku njeriun dhe për të shkaktuar problematikat të rëndësishme. Nga kjo pikpamje, ky virus është gjithashtu shumë i rrezikshëm për shkak të patogenitetit të panjohur për njerëzimin. Sepse deri tashi, pavarësisht fakteve që thuhet se personat në Rusi që u prekën nga ky virus nuk kanë shfaqur shenja klinike dhe janë shumë mirë, natyrisht që mundet të jetë edhe kështu. Për arsye sepse ky lloj virus ka dy cilësi të veçanta. Është e para që ka shtame me patogenitet të lartë, ka dhe shtame me patogenitet të ullët. Me sa duket, në këto raste mund të jetë në një shtame me patogenitet të ullët, i cili ka prekur dhe njerëzit dhe nuk ka shkaktuar shenja klinike dhe pasojat të mëtejshme. Ndërsa shtamet me patogenitet të lartë, natyrisht që janë të rrezikshëm shumë, dhe nuk i dihet se si mund të ecin tek njerëzit. Ky virus, siç e thash, e ka origjinën nga Kina. Në përgjithësi virusët e influencës nga aty më duket se e kanë origjinën gjithë, profesor. Dhe duket në të rrezikshëm. Jo, unë nuk e shtoj në atë aspektin kështu, në aspektin politik, po shtoj. Kina është burim i këtyre, jo se është faji Kinës, po ka disa faktor ekologjik, social, të cilët e favorizojnë
Kina për shembull ka dëmtësi më të madhe të njerëzve për kilometër katror, ka dëmtësi më të madhe të kafshëve për kilometër katror. Ka një klimë krejtë ndryshme, e cila varion në të gjitha llojet e spinave. Këto elementë të rëndësishëm dhe shtoku dhe ndryshimet klimatike që kanë ndodhur në botë janë faktorë mjaft të rëndësishëm që i favorizojnë këto lloj virusesh. Duke qarkulluar këtë virus për shembull nga shpendët tek dera e kështu me radhë, ai krijon shanse të mëdha për të rikrijuar tipe të reja, siç është ky H5N8A që neve thamë. Profesor, do vi sërish tek ju, ndërkohë e keni mikrofonin të hapur, e ritheksoj për të ndërhyrë sa herë të keni dëshirë. Zoti Mersini, Shqipëria sigurisht është e njohur me gjithë situatën, qoftë rajoni, qoftë Evropës për të virus, jo në raport me transmitimin tek njerëzit. Pa kohë më parë kishte një urdhër të ministres së shëndetit, më falni, të bujqësisë, na është bërë mendja virus dhe shëndetësi, të ministres së bujqësisë për ndalimin e importit të shpendëve gjallë, të mishit, të tyre etj. Nga disa zona të veçanta. Është publikuar në fakt. Ndërkohë e thash edhe në fillim të programit që deri në kufit e Shqipërisë, ky virus ka qenë prezent në 2017-2018. E ngjitur shpend të prekur në liçenin e Shkodrës, pra pjesë e Malit Zi, në presë e tjera. Si paraqitet sot situata nga informacionet që ju keni, brenda territorit tonë të paktën? Atëherë, për momentin situata nuk është shumë, si thosh, virusi nuk është pranë nesh aq shumë sa mund të mendojmë. Të paktën zyrtarisht. Zyrtarisht po dhe nga ana e makroepidemiologjisë për hapjes virusit. Po të krahasojmë dy periudhat, pra në periudhën 2016-2017, virusi në pranverë të 2007, në fillim pranverë, pra si themi në periudhën shkurt mars, prill, erdhi nga veriu i Europës drejt jugut të Evropës, pra drejt vendeve tona. Dhe u prekan pothuajse të gjithë vendet e Ballkanit dhe vendet kufitare me ne, kryesisht në shpend të egër. Ne në atë kohë nuk e raportuam, pra nuk arritëm dot ta zbulonim praninë e virusit tek shpendët e egër apo qoftë tek shpendët shtëpiak në atë periudhë, dhe po heqim një paralele, sot jemi në periudhën që virusi po nga veriu i Europës që është ndodhur gjatë dimrit, ka qarkulluar si thosh në gjithë pjesën veriore të Europës. Tashmë ka shfaqur shenja që po zbret drejt jugut. Pra rasti më i fundit në shpendët e egër është në rajonin e Puljas në Itali, pra që ndërkohë regjia mund ta ndihmojë në ekran me hartat që i morëm nga faqja e OIS, kështu që por shpendet e raporti i janar shkurtit janë të shfaqura në harta, pra këto qarkullime që po flas. Dhe rasti më pranë nesh është në rajonin e Puljas së Italisë, në shpend të egër, dhe që do të thotë që virusi për shkak të shtektimeve të shpendëve të egër po fillon të afrohet në territorin tonë. Kjo nënkupton që shërbimet veterinare duhet rrisin survejancën veterinare në teren, pra të sensitivizojnë fermerët në mënyrë që nëse shihen shpend të smur ose të ketë ngordhje të papritura në tufë, të njoftohet veterineri më i afërt në mënyrë që të zbulohet virusi sa më shpejt jetë mundur. Pra një zbulim i hershëm i smundjes sigurisht jep avantazh kohor për ta minimizuar dëmin që mund të ketë. Pra, kjo është ajo çfarë pritet në këtë moment nga autoritetet tona. Kapacitete sa veterinerë kemi sot në punë? Në krahasim me periudhën e kaluar, pra në krahasim me sezonin e kaluar të këtij lloj gripi, sot jemi diku më mirë sepse është kriju autoriteti i veterinarisë dhe mbrojtjes bimëve dhe në këtë strukturë janë rekrutuar rreth 300 veterinerë të shërbimit, pra si thosh për çdo njësi administrative tashmë ka një veteriner të atashuar në këtë njësi. Dhe këta veteriner, si thosh, janë syt dhe veshët që shohin në teren gjendjen dhe situatën shëndetësore të shpendëve. Kjo është një avantazh i madh sepse duke pas burime njerëzore më shumë mund të marrësh informacionin më shpejt dhe sigurisht këto forca njerëzore mund edhe të angazhohen për ta kontrolluar sëmundjen më shpejt. Pra, atëherë, sipas organizatës botërore të shëndetësisë. Po, profesor, më falni. Po këtu, me qënëse lidhet me këtë që tha zoti Kujtim, problemi është i tillë që unë nuk do të isha dakord me atë surveillancë pasive që me të cilën punohet tek neve.
Në kushtet kur kemi të bëjmë një shtam me cilësira, me një indeks infekcioni mjaft të lartë, qoftë për shpendarim, qoftë për për fermerët në fshat, të cilët qoftë edhe për familjarët të cilën mbajnë shpendët, mbajnë shpendët të tyre me të cilën i kanë pjesë të jetës edhe për të ushqyer, unë mendoj se ne vendi jonë, duke qenë se ka kushte mjaft të favorshme klimatike dhe tashi është periudha e lëvizjes së shpendëve migratore, kthimit të tyre nga shtektimi dhe rrugët e këtyre shpendëve migratorë kalojnë edhe në përmjet vëndin tonë. Duke qënë se vëndi jonë gjithashtu ka dhe gjithashtu dhe liqene, janë kushtet të favorshme për pushimin e shpendëve migratorë, ku një pjesë e tyre gjenë kushte dhe bëjnë folet e tyre po këtu në këto zona. Kështu që në këto kushte, unë do të thoshja, që është mirë për vendin tonë, sepse asnjë nuk ishte garantuar. Hynë apo nuk hynë virusi H5 në 8, nuk mund të thotë askush me garanci se nuk hynë virusi në vendin tonë. Ne duhet të jemi, mendoj unë, duhet të jemi të bëjmë një surveillancë aktive, që do të thotë duhet të fillojnë gjurmimin e shpendëve të egra të vdekura, ose të kapen shpendët të egra dhe të merë rosa dhe pata, të merë gjako dhe për të parë se ka apo nuk ka qarkullon apo nuk qarkullon virusit dhe këto shpendë. Të filloj kontroli në zonat bregetare apo në kratë liqene, në zonat të rretë liqeneve, të shpendëve që mbajnë familjarët, sidomos pata, rosa dhe gjelë dhe detit. Kjo do të na japi një pasqyrë më të qartë se si e kemi situatën. Në qovë se neve do të rrim edhe të presim se do të vdesi apo nuk do të vdesi një shpend nesët, atere neve do të jemi shumë vonë, do të jemi shumë vonë. Kështu që unë them dhe e kam vretje, unë e kam bërë vretje që kur pashë edhe atë vendimin e Ministrisë së Bujqësisë për ndërprerjen e importit. Jo se jam kundra këti fakti të importit të tyre shumir kam bërë, por në atë program nuk ishte asnjë viz, asnjë resht se çfarë duhet të bëjnë institucionet, çfarë duhet të bëjnë institucionet kërkimore. A i kam bështetur me mjete financiare, duhet që në institut dhe i tashti të ketë ardhur vezët e embrionuara, duhet ishën atje kitet, duhet ishën të gjithë baza e nevojshme materiale. Ne kemi ekspert shumë të mirë në institut me kërkime veterinare që janë në gjendje ta diagnostikojnë këtë virus. Kështu që kjo duhet të ishte me një fond të caktuar dhe tani ato duhet të kishin ardhur që t'i paraprim pranverës. Po sepse po ta lëmë kështu, atëhere neve do t'i ndodhemi para të papriturave, si që ndodhë gjithë bota kundrejt Covidit, sepse e vlerësuan pikërisht në një nivel jashtëzakonisht ulët. Profesor, ne unë pikrisht e organizuam këtë temë sot që ta lidhim me një, për të ngrem një alert në raport me masa që duhet marë, jo vetëm në raport me problematikat e shpendaris në vendin tonë, por mbi gjitha të njerëzve. Sepse, Zoti Mirësini, po e niste ju dhe pastaj të shkoj sërishte Zoti Bërgjoli, si pas organizatës botërore të shëndetësis, H5N1, H7N9 dhe H9N2 transmitohen tek njerëzit. Ndërko, OBSH nuk e mohon dhe ngre dhe e alert që thot duhet të shikohet sepse ka potencial të shëndërohet për H5N8 që flasim sot. Pra për riskun e transmitimit tek njerëzit. Se pra rast i parë në Rusi dhe nuk është kotë falë, sepse unë e kam marrë lajmë nga mediat kryesore të botës apo nga disa media franceze dhe ju jeni edhe epidemiolog, kështu që e dini më mirë. Poram, Çandor, potencialin e kanë gjithë llojet e viruseve të gripit për të kaluar barierën e specisë që quhet. Pra, të kalojnë nga një lloj tek një lloj tjetër. Këtë e kryejnë përmes ndryshimeve gjenetike që psojnë në nivel antigjenik. Dhe
Për lidhe me vaksinën që thonë kolegët nga Rusia, sepse shpesher këto ndryshime genetike i mundësojnë virusit që të kaloj barierën e species dhe të infektoj species të tjera si që është njeriu në këtë rast. Pra, nga shpendet drejt njeriu. Dhe risku është që tani të filloj transmitimi nga njeriu të njeriu. Risku kjo është pikrisht sa i aftë do tjetë virusi që të adaptohet të njeriu dhe në këtë form të filloj të kaloj nga njeriu të njeriu. Marim për analogji gripin e derit ashtu quajtur, që më vonë nuk u quajt më grip deri sepse u adaptua ai shumë te njeriu sa u kthye grip specifik i njeriu. Por diku si të shkëmbimi i gjenetik ndodhi tek deri. Për viruset normalet për cilët ne kemi vaksinë në qarkullim, pra për viruset e gripeve stinore, vaksina ka mbrojtje të kryzuar, pra për mutacionet apo këto ndryshimet gjenetike që pson virusi brenda të njëjtit specie, vaksina jep një farë mbrojtje që quhet mbrojtja e kryzuar, pra kap një pjesë të këtij virusi dhe e rrit imunitetin i cili bën ballë këtyre lloj ndryshimeve. Por kur ndryshimet ndodhin në një specie tjetër, në përgjithësi vaksinat nuk japin efekt mbrojtës dhe do të thotë që duhet zhvilluar një vaksinë e re për këtë lloj modifikimi që ka ndodhur tek specet e tjera. Prandaj dhe kolegët rus kanë nis kërkimet për zhvilluar një vaksinë sepse ky lloj gripi potencialisht mundet të adaptohet tek njeriu dhe të bëhet përhapës nga njeriu te njeriu. Kujtojmë që rreth 250.000 veta gjatë pandemisë së vitit 2009 nga H1N1-shi vdiqën dhe u prekën rreth 60 milion persona, pra ishte një pandemi, siç është pandemia Covid-it sot, ne shumë në një dekadë patëm një pandemi të shkaktuar nga një grip. Po H1N1 ka qenë dhe gripi spanjoll, që praktikisht shkaktoi vdekje të 22 milion njerëzve. Pra një shekull. Potencialet e viruseve të gripit kanë dhënë pandemi her pas here dhe nuk duhet si thosh të ulet vigjilenca ndaj tyre, pra duhet të jetë gjithmonë vigjilenca e lartë. Unë jam dakord edhe me profesorin që po thoshte për survejancën Sentinel, pra në tufat në zona të cilat kanë risk, pra që janë pranë lagunave apo pranë liçeneve apo zona via bregdetare, të kihen tufat të cilat monitorohen në mënyrë periodike që të shërben si indikator nëse shfaqet kjo smundje. Gjithashtu survejanca tek fauna e egrë, pra të shpendet e egrë, është shumë e domosdoshme. Kjo ka qenë një problem që ne hasëm gjatë periudhës valës që kishim në 58, në 2016-2017, ku vendet fshin e gjetën tek shpendet e egrë dhe ne nuk e gjetën dot, pra Shqipëria ishte i vetmi vend në rajon që nuk raportoi grip, sepse pikrisht mungonte ky komponent survejance tek fauna egrë. Pra, ja, këto janë elemente që duhen përmirësu. Me sa kam djeni, Ministria është duke përgatit një program të tillë survejance, por nuk di të jap detaje, sepse nuk jam në pozita zyrtare, por që të gjitha këshillat që tha profesori dhe këto që po them duhet të jenë pjesë e programit kombëtar. Është një plan kontingjence për rastet kur mund të bjerë gripi i shpendëve i përgatitur që në vitin 2006. Edhe ky dokument duhet rifresku sepse siç tham, krijimi i vetë autoritetit të veterinarisë dhe mbrojtjes bimëve ka sjellë një ndryshim në strukturë që është shumë pozitiv. Pra, sot kemi një trup të dedikuar veterinerësh me në krye një veteriner, gjë që është prap një avantazh i madh për vendin tonë, në mënyrë që të rrisim sa më shumë kapacitetet për ta zbulu. Sigurisht që kjo do shihet se si do eci dhe epidemia ne, ne do ta vazhdojmë bisedën në pjesën e dytë të programit. Doja ta sqaroja për gjithë në fakt që zoti Mersini nuk përfaqëson Ministrinë e Bujqësisë, është ftuar në alert sonte si ekspert i pavarur sigurisht, por për gjithë kapacitetet e tij të këtij sektori të kësaj fushe, ndërkohë sigurisht zotin Bërgjoli e prezantuam dhe njohin të gjithë. Ne para se të shkojmë në reklama dhe jemi pikrisht në çështje virusesh, unë dua të shkurtimisht të ndalem tek laboratori Noval Diagnostic. Është laboratori me standardet më të larta në rajon, që ofron siguri dhe besueshmëri në analizat e gjakut, duke reduktuar kostot dhe përshpejtuar kohën e rezultatit për testin SARS-CoV-2 me tampon dhe testin serologjik.
testi PCR me tampon është mënyra më efikase dhe me ndjeshmërinë më të lartë për të parë nëse jeni të prekur nga COVID-19. Testi kryhet për të gjithë personat, si dhe për ata që kërkojnë të udhtojnë jashtë Shqipërisë, për ata që duan të dinë nëse janë të prekur nga COVID apo gripi i zakonshëm. Njëkohësisht, për gjithë ata persona që kanë të pamundur lëvizjen ose nuk duan të shkojnë në laborator, stafi Nova Diagnostic vjen aty ku jeni ju për t'ju bërë testin me tampon për SARS-CoV-2. Mjafton vetëm një telefonatë juaja dhe numrat po ju shfaqen ndërkohë në ekran. Rezultatet e testit dalin për 24 orë, janë në dy gjuhë, shqip anglisht, dhe janë të njohura në kufi toksor dhe ajror si dokument zyrtar. Për më shumë informacion mund të kontaktoni në degën qendrore të Nova Diagnostic në bulevardin Barancuri pranë pallateve Agimi. Ne shkojmë në hapësirë publicitare, kthehemi pas pak në studio. Jemi kthyer sërish në alert dhe para se të nisë bisedën me të ftuarit për temën e ditës, kam një lajm që në fakt është bërë publik sot në mediat shqiptare, ato kosovare kanë qenë lajmi i ditës në fakt. Duke qenë se në alert, gjithmonë kemi tentuar ta krahasojmë Shqipërinë me Kosovën. Sigurisht Kosova shumë para nesh në raport me bujqësinë, sigurinë ushqimore, shumë çështje tjera pra që lidhen me mbrojtjen e konsumatorit, të drejtat e tij, pra çështje që lidhen me emisionin, me profilin e emisionit alert. Sot në Kosovë, pra ne kemi zënë gjithmonë shembull për mirë dhe edhe sigurisht edhe lajmi sotëm është i mirë. Sot në Kosovë janë arrestuar 12 persona. Aksioni ka nisur që në mëngjes në Ministrinë e Bujqësisë dhe të Pylltarisë, siç quhet atje, dhe agjencinë e subvencioneve, agjencinë e pagesave, si quhet homologja në Shqipëri, pra janë arrestuar 12 persona për korrupsion. 10 janë zyrtarë të lartë dhe 2 janë qytetarë të Kosovës, por që janë ura e bashkëpunimit tyre për çështjen e të shtuquar pra korrupsion për cilët janë akuzuar këta persona. Dhe vetëm njërit për e tyre janë gjetur në banesë 500.000 euro, pra vetëm ditën e sotme. Akuzat e ngritura ndaj tyre janë që lidhen direkt me subvencionet dhe me korrupsionin, po për çështjen e financimeve në bujqësi dhe subvencioneve. E përmenda në alert sepse gjithmonë jam referuar Kosovës pa shkuar në Gjermani, në Francë apo në Danimarkë dhe vende tjera më të zhvilluara. Kështu që kthehemi tek tema e ditës për cilën po flasim. Zoti Mersini, dua ta shndroj ta kthej pak te rreziku i njerëzve sot. Ne në Shqipëri, dhe e njëjta pyetje vlen edhe për zotin Bërxholli. Instituti i Shëndetit Publik sot dhe ISUV, Instituti Veterinarisë dhe Sigurisë Ushqimore, a duhet ishin deri diku në një alert ndoshta pavarësisht faktit që nuk kemi ose të kishin një gatishmëri të paktën. Ne nuk prodhojmë vaksina, nuk krahasohemi dot me Rusinë, por të paktën marrjen e masave për gjithçka që tjetë e mundur për që janë gati. Kam përshtypjen që të dy institutet janë në gjendje alerti në raport me situatën, që po në raport me gripin në përgjithësi, jo vetëm me rastin që po flasim. Që do thotë, ISUV ka një eksperiencë gjatë fituar ndër vite për monitorimin e gripit shpendëve dhe i ka të gjitha aparaturat dhe të gjithë stafet të përgatitura për ta diagnostiku këtë rast. Por problemi qëndron siç tham dhe në pjesën e parë të misionit që duhet që surveillanca në terren të kryhet dhe të vinë kampione pra nga shpendët e gërt ngordhur apo nga ato shpendët që shohin fermerët dhe veterinerët të smur apo të ngordhur në ferma dhe këta të sillen dhe të analizohen në Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Nga ana tjetër, Instituti i Shëndetit Publik në përgjithësi gjatë ky është një sezon që quhet sezoni i gripit, pra që fillon diku nga tetor, nëntori dhe shtrihet deri nga fundi mars-prillit, është sezoni normal i gripit, që do të thotë Instituti i Shëndetit Publik çdo vit dhe këtë vit gjithashtu, për më tepër që kryzohet me Covidin, ka programin e vetë survejancës së gripit dhe sigurisht që nëse do të ketë shtim apo do të ketë raste gripi, ata do ta identifikojnë këtë përmes kësaj survejancës që kanë të përvitshme. Pra, të dy institutet janë në gjendje për të vepruar, por ndërkohë Instituti i Shëndetit Publik është në zbatime sipër të survejancës, sepse është sezon gripi stinor që gjithmonë kryhet një survejancë. Çuditërisht si vjet s'ka pasur grip stinor. Grip stinor nuk thot njëri që nuk ka pas. Jo, por pasin raste të prekurve të smur. Problemi ka qenë për shembull në Australi që ra numri i raportimeve, duhet kuptojmë që gripi është një smundje respiratore ashtu siç është dhe Covidi.
Dhe masat anti-Covid kanë një efekt pozitiv për ulljen e rasteve të gripit. Kjo nuk do të thotë që zhduket gripi, por do të thotë që ka një rënje të numrit, por dhe vëmendja sigurisht ka qenë kryesisht tek Covidi dhe rasti Australisë është rasti më tipik në gjithë rruzullin ku pothuajse u zhduk gripi stinor, por ndërkohë thjesht ishte sepse resurset stafeve mjekësore janë të limituara dhe janë të mbi ngarkuara me Covidin dhe kjo sot që masat që vetë ne marrim për të mbrojtur nga Covid kanë ndikuar për të mbrojtur nga Covidi kanë një efekt shumë më të mirë edhe ndaj gripit. Që të mos humbim kohë, profesore, njëta pyetje edhe për ju në fakt. Për ISOV dhe ISHP. Jam dakord me atë që thotë doktor Kujtimi, problemi është i tillë që Instituti i Kërkimeve Veterinare, ose më mirë, Instituti i Sufi, Instituti i Sigurisë Shqimore dhe Veterinarisë, më ka njërë mëndje nga të emër tim, është gjithmo, është i gatshëm për këtë punë, sepse është natyra e punës, si që sa dhe Kujtimi, është natyra e punës të tia. Problemi është që atje duhet të ishin kitet, atje duhet të ishin vezët e embrionuara, që provat, në qofë se nesër, supozojmë, nesër, do të vinë materiale shpend të vdekura të gjetura në liqenin, po them kot në X liqen. Atëherë me se do t'i bëjnë, në qofë se nuk janë kitet, në qofë se nuk janë vezët e embrionuara ku të kultivohet. Kam parasysh eksperiencë në vitit 2006, të cilën evidentuam për e të parë 5.000 njërshin. Ishte e njëta situatë. Një pjesë të materialeve me zi i kemi sjellë me miqësi nga Italia. Kur them me miqësi, do më thonë me miqësi të ngushtë nga Italia. Sepse nuk ishëm gjëndje, nuk ishte gjëndje. Më falë të bëjnë ndërhyrje, profesor. Vezët e embrionuara, për shembull, erdhën me shumë vonesë që bësh kultivimi i virusit. Nuk do të flasë pastaj për të tjera gjëra, por flasë që në këto raste, të mos jemi të papregatitur si që ishëm në rastin e koronavirusit. Shkencëtarët me zë të botës aktualisht tonë që bota u gjën e pa përgatitur për koronavirusin. Pse? Sepse nuk e bëri studimin atje ku jetojnë virusët, po e bëri studimin ku a i kalojnë specie. Ky është gabimi madh. Në qofë se ne do presim që virusin të shikojnë tek njeriu, atëherë ne natyrisht që kemi dështuar. Pambarësisht faktit, që për këtë virus bota ka filluar përgatitjen. Moderna ka filluar prodhimin e vaksinës. Po këta virusë, duke qënë se janë virus me ndryshime të mëdhaja, për një kohë shumë të shkurtër, brenda 6 muajsh virus influencës ndronë disa herë cilësit e tia genetike. Kështu që ashtu edhe ne duhet që të jemi të përgatitur, të ishim të përgatitur për këtë punë. Gjithë periudën e dimit mund të ishin importuar një pjesë të kiteve, me qëllim që ne të mos ta lëmë situatën ku të filloj të nëshpërtej, të futet në një kompleks apo të tjetër, ose takime me fermerët. Unë nuk shikoj, nuk kam pa, për shëmbull në për televizion, kjo është emisioni parë në Mosgaboj i H5N8-sh, që duhet të ishte bërë në për televizionet të tjera. Ministria e Bujqësisë duhet të jepte ca fonde, të bëjesh bizeta, të bëjesh reklama, të bëjesh takime me fermerët, me komplekse. Fonde jo për mua, Ministria e Bujqësisë, pra jo për alert, që t'jemi qartë. Jo, nuk thash për juve. E thash për juve, po unë e saktësova, e theksova. Unë thash që nuk është bërë asë një biset me pjashtim këtu. Sepse Ministria dhe Ministria e Bujqësisë, më falë, profesor, ndjes edhe njëherë, Ministria e Bujqësisë është ftuar sërish për qenë pjesë në alert, për këtë temë. Më falë, mund të vazhdoni. Profe, mund të ndërhy pak, që ndodhë, unë e mbajmën periudën e 2006, se kam qënë në punë në institut në atë kohë, dhe ne u gjedëm vërtet të pa përgatitur në atë kohë. Me gjithatë, sot ka një farë përmirësimi, sepse vetë programi që patëm për gripin e shpendve në atë kohë, soli një ndryshim në institut dhe po të thuaj se çdo vit kryet një program survejance vullnetare, që për mendimin tim nuk është se ka qenë shumë efikas për arsyen, sepse duke qenë vullnetar,
Vetëm fermat dhe komplekset e mëdha të shpendve kanë sjell kampione të cilat analizohen çdo vit për praninë e gripit. Që do të thotë te komplekset është vështirë që ta kapësh sepse ato janë me kushte biosigurie të lartë, por megjithatë instituti si thosh ka qenë aktiv dhe nuk e ka humbë eksperiencën, pra e ka vazhduar punën për të diagnostikuar gripin dhe në respekt të kiteve ka një farë sasie të limituar. Sigurisht, ndoshta nuk e specifikojnë dot në nivel tipizimi, por që për ta kuptuar që kemi të bëjmë me grip shpendësh, instituti kam përshtypjen dhe sot është në gjendje të na thotë që po ka pranit gripit. Tipizimi etj. Mundet ose të kryhet përmes laboratorëve të referencës të OIS, dhe gjithmonë duke u mbështet dhe juve dhe që do duhet ishte që vetë institutit i dilte për zot në nivel tipizimit të virusit. Kujtim, nuk më ke kuptuar, se unë nuk thash për institutin që nuk është i aftë, unë përkundra zi thash që instituti shumë i aftë për ta bërë këtë punë, po do bazë materiale, e para, e dyta. Nuk thash për fermerët, për komplekset, se shiko, po hiri hë 5 në njëshi, është situatë krejt tjetër, nga 2006-ta, po e kam lafi nga pikpamja e mungesave të bazë materiale, është e një situata, që u gjënë të pa pregatitur, por është krejt ndryshe. H5 në njëshë ishte krejt ndryshe, dhe H5 në teta është krejt ndryshe. Nga të gjitha pikpamje. Kështu që nuk mundet që me programin e 2006-ës të vazhdojmë dhe në 2020-ën. Pra ndaj duhet ishim bërë programit të reja për këtë punë. Unë këtu e kam. Edhe nuk presë për shumë që në komplekset, unë kam qenë kundra, edhe në H5 në njëshin që bëheshin atere, haqojshin lekot për asyje sepse bëhesh gjaku në shpendet e komplekseve. Po hiri virusi H5 në njëshin, qofte dhe këtë H5 në teta në komplekse, a i shuan të tëra. Dhe nuk ngellet ko për ta diagnostikua neve dhe të marim masat i përndalojnë. Pra ndaja unë them që neve nuk duhet të bëjmë kërkime në komplekse, po duhet të bëjmë kërkime të kato që përmënda pak më përpara, të rosat, të patat, të gjellat e detit, të rosat e egra, patat e egra. Një marveshje me gjyetarët, shteti i paguaj gjyetarët të vërtet të vrasin rosat e egra dhe patat dhe këto të kontrollohen. Janë burimi i madh, rosat dhe patat që rinë në breg të detit apo në breg të liqenit, lëvizin kilometra të tëra natën për ushqim dhe kur shkojnë tek zonat fshatare, atje ku mbajnë shpendët jashtë, që lënë ushqimin atje, ato hanë ushqimin ndotin dhe ambientin, virusi eliminohet me feqe. Dhe në të nesëmen e marin dhe shpendët e fermerve, po në qovë se ka rosa dhe pata atje, që të marin këtë virus, atjere virusi qarkullon në heshtje, dhe e kemi gjithmon burim, dhe mund të nashpërthej nesës i bom. Unë këtu e kam. Pra, duhet të ndryshuar strategia, duhet e gjurdorë nga jo strategia e pritjes, e mbajtjes të ndrydhur problemi, që shikot të mos lasim që do të amarin vesh media, ku në marin, le të amarin, më mire akoma. Unë shikoj këtu në televizion, edhe për një gjithë të vogën e nëzjeri në media, e nëzjeri në media dhe një gjithë vogën. E të ndryshtojnë shkencëtaru për amarin nëzjeri në media, kurse ne kërkojmë vazhdimisht që ti mbillim ato brënda atyre mureve të një laboratori apo të një institucioni. Unë jam kundra kësa gjë. Në të situata, kur thoni këtu e nxjerrin mediat, se kemi shumë agresiv. Ashtu si që është virusi, ashtu duhet jemi dhe neve. Agresiv. Në qovë se ne duham që t'i paraprimë situatës të mos ndodhemi në situatët të papritura nesër. Unë nuk e di se nesës do vi shtami me patogenitet të lartë, apo shtami me patogenitet të ullët. Po di që nesër do nga vi, në qovë se ne do t'jemi të ngathë dhe të presim. Sa 6 muaj duhet për të bërë një program? Ku jeni? Ju, ta specialist. Unë dole të marrin tyja një tjetër, dhe le të bëjnë brënda ditës të bëjnë programin. Brenda ditës të bëjnë pagesat për të marrë 100 kokra vezë të embrionuara. Le të skadojnë, po të jenë aty. Për çdo situatë, kur jemi në një situatë alerti, ky është koncepti im. Unë nuk e kam këtë për të kritikuar asë ministrin dhe asë të tjerët. Nuk e kam atje.
Unë e kam se si duhet bërë puna më mirë. Se edhe unë mund të them të rritë heshtë, të them, po, e kam bërë mirë, shumë mirë në zorën vendimin e këto tjera, e të ashtu. Jo, unë duhet që të bëhet puna sa më mirë me atë informacion që kam dhe me që e njo situatën. Zotë Arsini, keni ndërhyri. Profesorit, ceku një pikë që unë fakt doja të flisja pak edhe përmendi punën e gjuetarëve dhe të shpendëve të egër. Në fakt, sot jemi në kushtet moratoriumit të gjuetisë. Vetëm se ju edhe profesori, në fakt, për shkak të profesionit e keni të ligjshme të flisni vetëm për pjesën e shpendëve në kuptimin e apo të kafshëve, por të shpendëve në këtë rast. Shëndeti i kafshëve është universal, si tegra, si të buta. Patjetër, kurse unë mua më dhëm për pjesën humane, pra pjesën e njerëzve. Po su mbrojtën të kafshët e egra në fillim, të buta, të lidhin pak zinxhirin se çfarë njerëzit, çfarë do të bëjmë? Po pikërisht pra, se çfarë ndodh? Rreziku për të kalu te njerëzit vjen te kafshët e egra në fillim, te shpendët e butë, pra shpendët shtëpiake. Dhe pastaj mund të transmetohet te njerëzit. Pra ne duhet ta tashmangim rrezikun që ngjenez. Çfarë ndodh? Ne sot jemi në kushtet e moratoriumit të gjuetisë. Që do të thotë nuk lejohet gjuetia e shpendëve të egër. Kjo është një pikë në favor në fakt, sepse po të kujtojmë dy shpërthimet që patëm në vitin 2006. Në të dy rastet që patëm shpërthime, hyrja e gripit në Çuk dhe në Pez Helmës ndodhi pikrisht sepse kishte gjatar që kishin gjujt në lagunën e Butrintit dhe në atë kohë në fakt njëri nga ata ka qenë roje në parkun e Butrintit, i cili sjell shpendët e vrarë të egër nga laguna në shtëpi dhe aty si duket u infektuan pulat e shtëpisë. E njëjta situatë kishim dhe shqiponjën e Kukës. Kishim Rosën. Rosa ishte në lëbinë në Shkumbinit, në Elbasan. Do më thëmë, nuk është vetëm atje, kujtim. Jo, jo, them, është një pikë që është e rëndësishme, profesor. Nëse do të ketë raste që ka, në fakt, gjuetijet pa ligjshme, duhet që pjesë e programit për parandalimin e gripit shpendëve, sidomos në periudhën që jemi në moratorium, duhet që të shtrohet kontrolli i policisë për gjuetarët e paligjshëm, sepse dikush vret një rosë, apo një pat, apo një shpend të egrë dhe sjell në shtëpi dhe ku mund të infektohen shpendët e butë, këtu krijojnë premisat e përhapjes së mundjes. Pra, si thosh, kemi një vektor human i cili nga një zonë e rrezikuar, siç mund të jetë një lagunë apo një liqen, e sjell smundjen në ferma. Pra, kjo është një pikë që prap duhet, pra, është e kam më shumë për të tërheqë vëmendje dhe për të theksuar se çfarë duhet bërë, pra në vazhdimin e rekomandimeve. Duhet që dhe policia e shtetit të angazhohet për të eliminuar çdo lloj rasti të gjuetisë paligjshme në mënyrë që të minimizojmë sa më shumë rrezikun që vjen nga ky lloj aktiviteti për kushtet që jemi sot nën moratorium. Gjuetinë paligjshme nuk e eliminojmë dot neve komplet. Do ta kesh se zbën. Një rast në njëra tjetër, në mënyrë tjetër me laqe me gjëra kështu. Problemi është propaganda. Edhe para dhe e dyta, le të jetë moratoriumi. Shteti i jep leje gjyetarëve me leje të veçantë që duhen, ne na duhen 5 rosa nga kjo zonë. Po nuk ka nevojë më pas se janë struktura agjencive të zonave të mbrojtura mund të cilëli se ka rangers sot në punë që janë ore më nuk ka punë veta që mund të cilëli rosa sa të dush, është problemi që të koordinohen profesorë. Nuk e kam mafi se kush do të cilëli. Jam dakord. Nuk them që duhet të cilëlin. Koordinim ndër institucional. Do një koordinim ndër institucional. Unë jam dakord me ato që thoni, nuk po ju heq asnjë presi, madje thjesht dua të shtoj pak në sensin që të shtohen ndër veprimet midis institucioneve. Edhe ISHP-ja me IKV-n duhet të shtojnë bashkëpunimin në këtë situatë, edhe agjencia e zonave të mbrojtura apo dhe shërbimet pyjore pranë bashkive duhet të bashkëpunojnë. Nuk është koha për të biseduar. Profesor, unë do të mbyll bisedin për këtë çështje me ju, me thirrjen, pra me ju të dy, me deklaratën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që thotë qarkullimi i variantëve të caktuara të gripit shpendëve në shpend në të gjithë botën është shqetësim për shëndetin publik. Sepse ato janë gjendje të shkaktojnë smundje serioze tek njerëzit të cilët kanë pak ose as pak imunitet ndaj virusit. Kështu që kjo le të jetë kjo çërbënjë si alarm për institucionet shqiptare që të ndërhyjnë të marrin masa sa më shpejt jetë mundur. Ndërkohë profesorë dhe ju zoti Mersini, un kam për të bërë një denoncim në fakt, për të cilin sigurisht dua në fund të ti vetëm nga 20 sekonda sepse nuk kam më kohë një koment të shkurtër. Do të transmetojmë tani disa pamje që kanë ndodhur në portin e Durrësit një ditë më parë, pra ditën e martë, dhe bëhet fjalë për një kontener me 26 tonë mish pule që vinte nga Argentina. Unë po e transmetoj këtë material sepse
në konceptin tim, në gjykimin tim, por edhe si që përshkruhet baza ligjore në Shqipëri, në raport me sigurinë ushqimore, është një skandal. Bëhet fjalë pra për një kontener që ka ardhur nga Argentina me 26 tonë mish. Skanerat, ashtu siç kalon çdo ngarkesë që hyn në portin e Durrësit, këtë kontener e kanë nxjerrë me të kuqe, pra që presupozohet automatikisht që ka diçka të palishme, që mund të jetë drogë, mund të jetë armë apo lënd të tjera të ndaluara. Autoritetet doganore, si dhe policia e Durrësit, kanë kërkuar që ky kontener të hapet. Kompania importuese ka qenë tërsisht dakord për hapjen e tij, por jo në sheshin e kontenierëve në port, për arsye se nuk plotëson asnjë kusht, asnjë standard për sigurinë ushqimore. Dhe po e theksoj shkurtimisht, neni 17.2 e ligjit 98/63 për ushqimin i ndryshuar thot, kontrolli në dogani ushqimeve të importuara, ngarkesa e ushqime për cilat ka dyshime duhet të mbahet në ruajtje brenda standardeve të lejuara në magazina doganore derisa të kryhet procedura e përcaktimit të sigurisë së tyre dhe procedura doganore. Ndërkohë, për të hapur një kontener dhe për të hequr gjithë sasi produkti në këtë rast mish, duhen disa orë që mishi është në -18 gradë dhe urdhri numër 482 për ushqimin me ngrirje të shpejtë për konsum njerëzor sqaron. Ushqime që kanë kaluar në proces ngrirje të shpejtë. Temperatura e tyre në pikat e produktit, sipas stabilizimit teknik, mbahet vazhdimisht në -18 gradë ose më ulët, pra 19-20 e tjera. Dhe në pikën 6 të këtij urdhri thuhet, temperatura e produkteve me ngrirje shpejtë duhet të jetë qëndrueshme dhe kontrollueshme. Në gjitha pikat e produktit me vlerë -18 ose më ulët në luhatje jo më shumë se 3 gradë gjatë transportit. Në rastin konkret sigurisht kjo sasi ka shkuar diku ndoshta edhe afër zeros, pra që është një produkt që në fund-fundit do vinë tek ne dhe tek fëmijët tanë, pra të gjithë shqiptarëve. Në rastin konkret, autoriteti kombëtar i ushqimit dua ta theksoj që nuk ka pasur asgjë ndor. Kompania importuese ka kërkuar që pra të kontrollohet patjetër produkti, kontenieri në këtë rast, por në mënyrë të kontrolluar nga të gjitha institucionet shqiptare, policia në këtë rast dhe autoritetet doganore, të çohet kontenieri në magazinat e kompanisë dhe produkti mish të hynte direkt në frigorifer, pra mos të hapin në sheshin e kontenierve në port. Sigurisht kjo nuk është marrë parasysh dhe e dini çfarë ka rezultuar në fund të këtij kontrolli? Ja është një foto që ju a shpjegon pikrisht tani se si ka rezultuar. Është pikrisht një cop akulli, një cop akulli, ja si që shikoni në këtë foto, e rezultuar në fund të kontenierit, për cilën skaneri sigurisht kanë nxjerrë kontenierin me pull të kuqe, pra që si diçka të paligjshme. Në rastin konkret, sigurisht lindë edhe dyshimi për cilësinë e skanerave në doganën e Durrësit. Diçka duhet bërë ndoshta nga institucionet shqiptare, sepse nga informacionet që kam, janë shumë kompani që rezultojnë gjarët të tila, sidomos të Kosovës që kalonë produkte të transit nga porti Durrësit dhe hapen her pas her aty. Pra një skander nga gjithë të alert dhe rezulton një copë akulli në fund të kontenierit, sepse aji me akulli ishte -18 gradë. Kështu që sigurisht skandali kryesor është hapja ati në raport me sigurinë ushqimore aty. Shkurtimisht, profesor, 10 sekonda i zetë maksimumi, sepse jam në limitet e fundit dhe regjia më kërkon të mbyllë. Unë jam për problemin që thatë juve për kontenierin. Po, për kontenierin. Një koment, tuaj shumë. Kontenieri, për mendimin tim, ka dy probleme. E para mund të jetë cilësia e skanerit, e dyta mund të jetë aftësia e njerëzve për të interpretuar ato gjërat brënda. Nësa hapja, unë jam kundra asaj e hapjes kontenierit në mes të rrugës. Jam kategorikisht kundra, pavarësisht sepse mund të mos jetë kohë e gjatë e qëndrimit, mund të ulet në -18, mund të vejë në -10 apo -5, për sëri jam kundra hapjes në mes të rrugës. Aji hapjet në një vënd të caktuar, shoqërohesht ajo mauna bashkë me materialit me forcat e me policistë të AKU-s, njës të AKU-s, edhe hapesh atje dhe kontrollohesh brenda rregullave. Nuk duhet të bëjmë këto gjëra që të na shikojnë të tjerë. Jo se duhet të. Profesor nuk kam më kohë. Ka disa rregulla, disa norma. Profesor nuk kam më kohë. Shkurtimisht, 10 sekonda. Shkurtimisht, jo, me shof rasti është një mungesë koordinimi midis strukturave, pra strukturave të policisë, cilat nuk i dinë këto lloj rregulla që dhe ju i përmendët në legjislacionin ushqimor. Në raportim me strukturat e AKU-s, si do thot, inspektorati i AKU-s duhet i udhëzonte strukturat. I ka udhëzuar, në fakt i ka udhëzuar dhe nuk kanë pranuar. Atëherë, kjo është një çështje që duhet ta zgjidhin prapë institucionet, por që është bërë gabim në sensin që ose duhet merre një kontener tjetër me kapacitetet njëjta ngrirëse dhe
të transportojë malli po aty nëse nuk mund të lëvizë. Ose duhet, siç thot profesori, të shoqërohej me makina policie dhe të hapen në një ambient tjetër frigoriferik në mënyrë që mos lëvizë temperatura, sepse temperaturat janë. Ju falenderoj që ishit në alert. Regjia më kërkon ta mbyll edhe ju, profesor Bergjoli, shumë faleminderit për kohën dhe është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit dhe shëndetë gjithë të mira, gëzohem që gjetëm rastin të fol diçka dhe kujtim gjithashtu dhe që u takuam virtualisht. Ju falenderoj, profesor. Gjithë të mirat. Ky është fundi i programit për ditën e sotme, bashkëdashimi të mërkurën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi javë të bukur.